Efi I shprehet motrës së Olta Gixharit, dua ta fitoj Big Brother VIP Albania një njëri mirë, dhe jo një njëri ligë si që është motra jote. Do të habiteni me reagimin e saj. Olta Gixhari dhe motra e saj dihet tashmë se nuk ka një raport të mirë dhe kjo është zbuluar pak herët sepse për faktin e vetëm ato janë të zëna dhe arsyeja ende nuk është e ditur, por dim të themi se ato nuk kanë një raport të mirë me njëra tjetrën. Ndërkohë ditën e djeshme ajo ka qeshur nga këto fjalë që ka thënë Efi, duke mos ju kthyer apo thënë diçka sepse ajo sapo foli keq për motrën e saj. Po kur nuk i intereson, kjo është ajo çfarë mund të bënte më mirë.